Të huajt në Vlorë nuk janë më një fenomen që e shikon vetëm gjatë sezonit veror. Tashmë përgjatë gjithë vitit, me mijëra të huaj janë kthyer në rezidentë të përhershëm në këtë qytet. Dhe madje po përshtaten edhe me zakonet dhe me gjuhën shqipe. Një prej tyre është italiana Ambra Amareti, e cila ka vendosur të pleqërojë dhe të punojë njëkohësisht në qytetin e Vlorës. Madje tashmë ajo njihet edhe si xhia Ambra, edhe për faktin që ka filluar të mësojë edhe shprehje në shqip. E njoha dhe u dashurova me Vlorën në vitin 2013. Vendosa të vi këtu, pasi Vlora dhe Shqipëria më kujtojnë Italinë e bukur të para 50 viteve. Përveç kësaj, edhe njerëzit janë shumë miqësor dhe kanë dëshirë të të ndihmojnë. La gente molto ospitale. Daniela, një tjetër italiane që prej disa muajsh po jeton dhe punon mes Italisë dhe Vlorës. Për të Shqipëria për sa kohë nuk aderon me të drejta të plota në BE, ka çmime mjaft të favorshme për të jetuar shumë më mirë se sa në Itali. Intanto è un bellissimo posto di mare, anzi credo per quello che ho visto. Është vend i bukur, buzdetit, një qytet që jeton gjithë vitin dhe jo vetëm në sezon. Ka gjithçka, mal, det, lumenj. Jetohet dhe hahet shumë mirë. Shpenzohet të paktën gjysmën e shumës që mund të harxhoj në Itali për të njëjtat gjëra. Dhe ushqimi është bio dhe mund të blesh akoma nga fshatarët. Puoi andare a fare la spesa al mercato dei contadini ed è bellissimo. Ndërsa një 20 vjeçare australiane prej muajsh punon në një beach bar në Vlorë dhe eksperiencën që pokalon në vendin ton e cilëson si fantastike. I've been traveling before for 5 months and then I had to leave the Schengen area to come. Kam udhëtuar për rreth 3 muaj nëpër Shqipëri. Kam qëndruar në Tiranë për një muaj dhe vendosa të vizitoj jugun e Shqipërisë. Sot po punoj në një beach bar dhe jam duke shijuar punën dhe marrëdhënien me shqiptarët, pavarësisht vështirësisë së gjuhës. Ja dalim shumë mirë të kuptohemi. Për mua, si një australiane të punoj në Shqipëri është një eksperiencë fantastike, pasi mësoj kulturë tjetër dhe njihem me njerëz të rinj. Nga të dhënat zyrtare janë mbi 3800 italianë, kryesisht pensionistë që janë regjistruar si rezidentë në qytetin e Vlorës, ndërsa mendohet se janë të paktën 5000 italianë që jetojnë dhe punojnë mes Shqipërisë dhe Italisë.